Shife fotën. Ore, më thuj ta mbyll live-in ajor. Apo ta lej hap anej. Më thuj ta lej hap edhe të zbres poshtë. Mos e mbyll, thot, live-in. Ore, çfarë thot ai o bishe? Po tha ai mbyll, do ta mbyll. Avash pak. Hap, thot. Të vi me live hap poshtë. Shia motrën. Vesh mbyll e zërin, thot. Ore, rëp. Një sekond, erdha, vaj. Erdha. Pa çuna, sa të marri dhuratë shtu poshër. I shalashit. Ta shoj një shaka po. A, faleminderit, faleminderit shumë hap. I kam shap katër. Që e kam kamerën të dera. Gjujtë në kos, po. Me një rrini ju se do më gjujnë. Që e kam kamerën të të shpia. Po shifni më qa do marrë, se thoni more, është tu dalë me marrë mall. O ju shifsha motrat, nuk jam tu pi mall. Tu pa terrenin një herë shturë. Për herë kur zbres, qa pjesame jam, për herë kur zbres nga shtëpia, shof kështu. A kupton? Dal këtu, sa i zgjut jam, o. Dal këtu. A kam internet edhe? A kam internet më dhe? Më ka maru internetin, më maj pak atë të lidhem pak me hotspotimin ose zbresit. Një sekundë të përshët të gjënë. Vetëm 2 sekonda po. Se hap e ke, se të kap. Po jo, nuk ka për. Ke s'ka duhet, a duke më? Hap e ke. Pallati i Enverit, po këtu më qa me bo?